Teksas së bashku me mua në studio. Është bashkuar opinionisti Ben Andoni, me cilin unë do të vjoj të diskutoj sa i përket të procesit zgjedhor në Himar. Zotë Andoni, faleminderit, kënaqësi. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Zotë Andoni, do doja tani se fillimisht me një koment nga ana juaj për gjithçka ka ndodhur ditën e sotme në Himar. Shohim pra që kemi rreth 6000 votues ose persona të cilët nuk mund të votojnë pra për shkak të problemit që kanë patur me kartat e tyre të identitetit, gjë e cila është konfirmuar edhe nga kryekomisioneri Liran Celibashi. E kam parë shqetësuese personalisht që në farë mënyrë Himara ka shërbyer edhe si një lloj lakmusi për zgjedhjet të ardhshme. Dhe llogaritë me gjithatë të qendër vëmendje që ka qenë Himara, me atë tollovit të madhe që kemi pas nga dy anët e partive politike, PS-ja, PD-ja, PBDN-ja dhe tjerat, dhe nuk kanë adresuar problemin kryesor të votës si individit, që do të thotë të identifikonin të gjithë procedurën, a ishin kartat të pyesnin të paktën ke gjendje civile. Është një gjë që ato kanë tagër ta bëjnë, dhe mbi gjitha të tregon një lloj pjekurie që pa u marrë në aspektin politik, të merresh me aspektin teknik. Dhe kjo është shqetësuese, sepse edhe një proces të tillë, i cili ne marr ka vite që kthehet dhe bëhet problematik, neve tregojmë që jemi të paprgatitur. Dhe akuzat greke për ne vërtet janë bërë për Zotin Beleri, por kur janë paraqitur zyrtarisht, janë paraqitur për shkelje të drejtave të njerëzit. Dhe është një shkelje, nëse ti nuk arrin që qytetarit tënd t'i japësh mundësinë që të votojë. Po mendoj faji është i partive politike, po dhe individëve. Më vjen keq ta them, një pjesë e individëve tonë, bashkëdhetarëve tonë, janë jashtëzakonisht pa vëmendshëm për raste të tilla. Nuk ka mundësi, mund të adresosh fajin siç po adresojmë edhe ke partitë dhe ke institucionet, do më thonë, duhet ishin ato ta bënin prezente ke Ministria e Brendshme, ajo pastaj të lëvinte në lëvizje KQZ-n të tjera, por faji është ke individi. Dhe me zhduket, neve dhe për shumë kohë të tjera, ne nuk do dim të bëjmë do të zgjedhje normale, zgjedhje të mirë. Pa çka se KQZ-ja, ju e dini gjatë gjithë kohës ka referuar që zgjedhjet në fakt janë normale, janë të qeta. Problem para qeta e o shtesa e numrit, ndërkohë që Himara ju e dini, ashtu si çdo vend i Shqipërisë, përballet me probleme të jashtëzakonshme të ikës së njerëzve. Por, kjo është realiteti. Fakt, ditën e sotme, në zgjedhjet e Himarës, së zote ndonin këndë vështrimin tuaj, kemi zgjedhje lokale apo zgjedhje politike? Po mendoj, pyetja është e bukur, janë zgjedhje lokale me vello politike. Sepse, ne dim që problemet që ka Himara, vërtet vetëm problemet fare të vogla mund të zgjedhen nga pushteti lokal. Dhe përshon, në vëmendjen tuaj, do të thosha diçka. Problemet më të mëdha në Himar, nuk janë në Himar, në bashkinë, në qytetin e Himarës, ose në fshatin e Dërmiut, që është shumë sfidus përsa i përket pushimeve, ose palasës që është bërë një resort, shumë atë. Të treja këto që përmonda janë greqisht folëse. Por problemet janë në fshatrat mirëfili shqiptarë, dhe me tharë mirëfili shqiptarë, shumë është zona Nivicës me Kakomenë. Një problem ku të dy kandidatët të pyetur nga kolegët tanë nuk kanë ditur të japin përgjigje. Kakomeja është rrethuar nga pronar, dhe ata nuk japin përgjigje se çfarë do bëhet në të ardhmen. Sot Tavo ka dhënë një përgjigje më baroke, themi që do interesohem do ashtu. Si do adresohesh kur ti ke marr fatin e ose do marrësh fatin e bashkisë? Ashtu si zoti Gjikuria nga ana tjetër ka thënë do interesohem. Ku do interesohet, derisa nuk e di këtë problematik. Ose për shumë ujë që duhet shkonte dikur në Lukov dhe në vëndet dhe në Piqeras. Dhe kini parasysh janë fshatra mirëfili shqiptare dhe për pos kësa është dhe pjesa tjetër e lumit Vlorës, që po përplaset për pjesën e ujë. Nërkoj që ju e dini ujë po bëhet shmos që të shkoj ke resortet e njerësve, një klaset tashme që po veqohet gjithmonë më shumë nga problematikat reale të njerëzve. Dhe prandaj, pyetja juaj është normale, është e mirë, po mendoj, janë zgjedhje lokale, po krejtësisht politike. E para,
për t'i dhënë fund kësaj pjesës së shembrisë të tepruar me Greqinë. Greqia mori çfarë mund të merrte nga ajo, e ktheu në problem etnik atje ku nuk duhet kishte problem etnik. Arriti në presionin indirekt të saj që ne të kishim dy kandidat të themi me etnik. Të përstuar tek minoriteti grek për shkak se dhe zotit Tavash. Në kohë që 85% atë janë shqiptarë. Është e pa mundur edhe për Partinë Demokratike që pretendon të vinë pushtet. Kjo është kaq e pa kujdesme ndër elementë të tjilë. Do të thonë pa tjetër një nga partit duhet zgjidhet që nga kandidati ishte shqiptari i zonës, sepse në këta 23.000 vetat që janë në listë, ose 22.000 disa, pa tjetër një zonjë ose një zotrin nga zona, pa tjetër duhet tjetë i aftë që ta bëjë këtë punë. Po si e keni parë angazhimin e partisë, konkretisht Partisë Demokratike, në mbështetje të kandidatit e Petro Gjikuria, pasi është raportuar dhe është pasqyruar që ka pat, po them, një hap pas, ose pak tërheqje nga ana e Partisë Demokratike? Keni shumë drejt, ka pasur një tërheqje. Dhe kjo është parë që organizata e PD-së në i marë, po thuaj se nuk dinte asgjë për kandidaturën e Zotë Gjikuria. Dhe zonja që është kryetare atje ka shpërë hapur zhgënjime. Sepse për hir të vërtetës, janë organizatat e Partisë Demokratike në për qytete, kështu që kanë bajtur gjithë barën e opozitës. Dhe në këtë moment, vërtet kandidatura e Zotit Gjikuria duke i gjetur për ta, pa çka se ati prish punë pak kjo, jo pak në mendimin tim, kjo është shkuara me federatën e periote. Por gjithsesi, tek e fundit, partia më fort që të mbështet, duhet tjetë transparente me organizatat e veta. Sepse në mënyrën se si sidhesh në zgjedhjet e vogla lokale të një vendi, ashtu do sidhesh në zgjedhjet lokale të mëdha dhe në zgjedhjet e përgjithshme. Pak a shumë njerëz të Partisë Demokratike e parën që mbas kodit zgjedhor që njerëzit e Partisë Demokratike mendojnë më shumë për interesat e tyre se sa për interesat e publikut e tjera. Si keni parë pjesëmarrjen, zotë Andonaj, të qytetarëve? Po them që do jetë gati jo shumë largë asaj të një viti më përpara. Është e vërtet që deri në momentin që flasim ka më shumë rritje, por kjo ka një logjik që njerëzit preferojnë të votojnë më shumë në kohën që ka qenë diçka më freskët për shkak të motit. Me gjitha të dongelet shikohet në moment në fundit. Neve jemi pak popull neglizhent që ruajmë për pjesën e fundit për të bërë të adedin. Por, shpresoj që të paktën problemi mos tjetë ke masiviteti, problemi tjetë ke cilësia e votës, atjetë të shikojmë dhe me gjitha mbarvajtje. Ke marrë një notë negative me ato 6.000 pasaportat që janë quajtur të pavlefshme, të skaduara. Po mendoj që ishte një ngërç jo i vogël për një zonë të tillë. 6.000 nuk janë pak. Në 23.000 vota llogaritë i bie gati 1/4 apo më pak se 1/4. Dhe po mendoj që pak më shumë se 1/4. Po mendoj që duhet ishim të kujdesshëm për këtë. Nëse do të vendosnin përballë dy kandidatët, pra zotin Tavo dhe zotin Gjikuria, si shihni? Po shikoj zotin Tavo të avantazhuar. E para për shkak të përvojës administrative, për shkak tjetër që nuk është i kompleksuar, në sensin që njerëzit duhet arrinë të kuptojnë diçka që i marë është minoritet lingvistik grek. Akoma, do më thënë, nuk është thënë e fundit nga pjesa e shkencës gjuhësore tonën e tjera, por nuk mund të kompleksohemi që ata flasin një greqisht arkaike e tjera. Zotit Tavo këte e ka kaluar flet normalisht greqisht, sepse është gjuhë e ti, është gjuhë e nënës, ashtu si që flet shqip njësoj mirë, ka përvoj që ka qenë pushtet lokal, ka qenë pushtet përgjithshëm. Dhe kjo e avantazhon krahasim me zotin Gjikuria që ka ardhë në momentet e fundit dhe i lidh vetëm tharmit të themi ADN-ja e ti me zonën
dhe pjesa e përkushtimit të ti ndaj zonës. Dhe besoj kjo është plusi ti. Por, ju e dini që ndaj ati janë jesh përplasur vazhdimisht kjo e shkuara me federatën e Pirote. Dhe kjo është një minus për atë. Prandaj unë kam kulë që më shumë do preferoj njëri me profil të ullët, po që është i zonës, që njifte problematikat, të bënd të gjërat më të thjeshtat të zonës. Shumë të themë, janë problemet të vogla të themi të mbarvajtjes, që do të thonë shumë për banorët e mbetur që janë atje. Në fakt, kandidatura e Zotit Tavo, duke qënë duke patur parasysh të gjithë sagën për e cërsoj unë prej 15 muajsh pra të bashkisë në Himarës, pëndoni që do të qetësoj situatën? Besoj që po. Besoj që po dhe duke që. Sepse në rast të kundur do shikonim një loj alarmimi dhe nga ekipi kundështar e Zotit Tavo. Kuptohet që kanë sulmuar, zë mos për listat. Por në mas duket që ka një loj mirë kuptimi dhe për ta. I vetëmi problem është për zonën të themi hapsirën e bashkisë Himarës që, si që thash më përpara, nga nga demografike janë 85% shqiptarë dhe ti duke adresuar problemin këshu duket si kur ato i veçonë. Shumë vetëm të ju themë, jo thjesht elementin e Kakomes edhe të tjerave. Po fshatrat shqiptare po vuajnë realisht problematikat e pasurimit të një grupi njerëzish edhe arogancën që po bëhet me rivjerën shqiptare. Dhe pushteti lokal sa doj që mund të ndimoj për shumë për titujt e pronsis, ju dini që atë janë një problem, janë shpit, i kemi 200 vjeqare ose më shumë, dhe janë të pa legalizuar, të është 200 vjeqare. Mendoni që do marrë zgjidhje në rast të një, do më thënë nga... Ajo që thotë Zotit Tavo më duket që do bëhet e pjeshme, në qofë sa i do arrit të fitoj, për shumë dërë në fund të torit, se ti si ke bërë për dekadat të tëra, si do i bësh për 3 muaj. Atërë të regon realisht që qeverisja juaj për 3 mandate ka pas shumë problema, ashtu si qeverisja më përpare e Partisë Demokratike, sepse dhe ata janë pjesë ati lëmshë shumë të madhë që bëme pronat në jug. Dhe nga nga tjetër pasaj futet ndërsa përsej përket një pjeset pronave, banorët e kanë zgjidhur me ndarjen fisnore, pjesën që kanë në përfusha është zgjidhë me 7501. Dhe këtu pasaj ka problematikat të tjera shumë të mdha që ata presin zgjidhje, por në faktit të pronësisi marrin ata që vinë nga Tirana. Po mendoj që është një turp shumë i madhë për politikën, ndërkoj që të pak të ndonim për Himarën që këto zgjedhjet ishe normale. Në fakt do dojë të kthesha edhe pak sa procesit, por naturisht edhe problematikave që janë hasur. Gjatë deklaratës që ka patur Krye Komisioneri Iliran Celibashi, shpyetur nga gazetarët, ose mësa ka marrë konstatimet, ku në fakt Krye Komisioneri dhe ka aprovuar, se ka patur komisionerët të cilët janë drejtuar dhe ju kanë folur zgjedhësve në gjuhën greke. Po, po, shikoni, këtu është një problem, është pak problem me i thellë. Nuk mund të ndalosh një zonë që fletë greqisht, që flisin në kone komunizmit, flisin normalisht greqisht. Ti nxjerrësh problemet që pse flasin gjuhën e tyre, ajo është gjuhë e tyre. Më besoni, ajo është gjuhë e tyre. Nuk mund të i flasësh do. Pa mirë, sa ko kanë marrë detyrën me qënë komisioner, besoj që do duhet pakën të din të dy gjuhët. Është vjen normale, në që ose dikush të drejtojt greqisht, i fletë greqisht. Që ose të fletë shqip, i drejtojt shqip. Ky nuk është problem. Problemi është mbarvajtje e zjedhe. Mund të flasësh në 4 gjuhëtje. Dikur është përdorur pak edhe italishtja, sepse e tilë bësh tregtia me italinë. Unë tani nuk mund të thosha gjyshit pëse më fletë greqisht, e kuptohet. Kuptohet që a i flisë e shqip, po të flisë edhe ndojërë dhe greqisht. Qfar? Dhe këto janë gjera minore. Zotit Celibashi dhe tjerë duhet adresonin problemet reale që këto zjedhe mos të kishim problemet, që të regonin paktin që kishim bërë një reflektim nga zjedhet fundit. Pra përveç pjesës e kartave të identitetit, cilat janë problematikat e tjera reale? Po mendoj listat.
duhet bërë qartë që më përpara për punën e këtyre transferimeve që partia politike të bëhesh e qartë që jo, kini kujdes. Kini kujdes, mjaft. Lini Himariotët të zgjedhin fatin e Himarës. E dyta, kjo pjesa e certifikatave, e letër njoftimeve, do është bërë komo për para. Se unë besoj ata me këtë punë merët, pushteti lokal dhe gjendjat civile, me qatë dreshin merën, po së morën me këto. A shusin nga nga tjetër, bëj pak fajtore dhe banore. Nuk mund t'ja kërkosh dhe gjë shtetit tonë, pa qka se aji ka barën e vetë. Pa dhe ti ke detyrën e madhe një ditke, dy ditke, njëherë për zgjedhjet lokale, njëherë për zgjedhjet e përgjithshme, ku vota jote ndryshon fate. Pse nuk e respekton? Nga cili pret? Pse si kërkon llogari politikanit, në qoftë se ti ja ke adresuar si shqetësim, që mos ta çojë ke Ministria e Brendshme dhe ata pastaj të kërkojnë sipas gjithë rregullores, nuk e di, te KQZ-ja ose të tjerë, të ketë një afat ndërmjetëm, një afat shtyrje për ta. Me gjithë dhe ka pasur një kufi, në që ose keni marrë vesh, që letër njoftimet e banorve që ishin 75 vjeqar të njëshin. Dhe kjo unë mendoj që është një gjë pozitive, që do të thotë, kur do që të bësh gjërat të mira gjendet zgjidhje. Po, për shemu, sot pashë nga opozita kishin nxjerrë dhe një paradoks, që kishin nxjerrë një letër njoftim vlefshmëria e cilit ishte 50 vjetë. Kjo më shdukur shumë që dje madhe, se uroj që mos tjetë e vërtet, do më thonë, sepse kjo në nëzirë para paradokseve tjerë zakonshme. Me, gjithës e do duhet presim verifikimet pas i panet politike, gjithmonë kam pretendimet e tyra. Pas 4 gushtet, pra pas ditës sotme, në këndvështrimin duaj, zote Andoni, qëfar do të prodhojnë Himara? Asgjë. Sinqerisht asgjë. Për sëri banorët do ngelen me problematiket e tyre, të them një element të dhimshëm. Shumica e njerëzve që kanë njerëz të mbetur në Himarës, në fshatrat e Himarës, shqetësimin më të madh kanë që si mbjetojnë ata njerëz janë aty, sidomos mosha e tretë. Kush kujdeset për ta në problemet kur kanë probleme shëndetësore? Dhe më e dhimshme nga gjitha është që kush merr vesh nëse njëri prej atyre është gjallë apo jo. Po nuk besoj që këto zgjedhje lokale do bëjnë ndonjë gjë, ndonjë thagë. Problemi tjetër do jetë çfarë do zbusin në zonë dhe mbi të gjitha, sa nuk do e kafshojnë zonën, po përdor një fjalë gati me taban popullor, për të prishur rivjerën tonë. Me atë që po duket, rivjera jonë do përfundoj si në jug të Italisë, sepse babësia e politikës këtu është e pafre. Kjo është dhimbja më e madhe. Ata banorë unë besoj që prapë do ngelen inferior në pronat e tyre, sepse nuk ja dalin dot. Dhe shëmbujt janë, ato që u thash pak më përpara. Pra një vëmendje ka që madhe, një rëndësi ka që madhe, një kalvar prej 15 muajsh i cili ktheu syt jo vetëm të politikës shqiptare, por solli dhe tensione mes Greqisë dhe Shqipërisë. Ju thoni që pas 4 gushtit nuk do prodhoj asgjë? Më besoni nuk do prodhoj asgjë. E pare që Greqia me Shqiprin tashme e kanë qetsuar gjunë e tyre. Incidenti me Zotin Beleri që të paktën i kanë ngelur drejtësisë shqiptare, po drejtësia shqiptare, me gjithse procedurat linin për dëshiruar, ajo arriti dhe ridiku që gjithi fajtor Zotin Beleri. Po tashme që i kim pa? Po që Greqia e përdori Zotin Beleri për zgjedhjet e saj, konfliktet të brëndshme dhe mbi gjitha për zgjedhjet parlamentare. Tashmë që i kemi zotin Beleri që është pra eurodeputet grek në parlamentin e Europian. Ka mbaruar misionin. Nuk mendoni që do rrimë dizit që? A i është pjesë e Greqisë, nuk bënë më pjesë në Shqipëri. Kuptohet, nuk mund të adresosh probleme për Shqipërin në rrasë ti përfajson Greqin. Êshtë fare thjeshtë, për Shqipërin dhe për vëndet të cilat nuk janë të përfajsuara realisht, me gjithse ka delegacione të Shqipërisë dhe të vëndeve të tjera, ka një njëri përgjegjës që referon problematikat. Kupton? Ska që të referoj për Shqipërin. Problemi më i madhë për Greqinë dhe të me Zotin Beleri në mënyrën se si a i do artikuloj në parlament, do arrit për shtatet apo jo.
dhe më të të kaluar që ka, realisht do jeti besushëm si përfaqësuesi grek në parlament apo jo? Në fakt, në volum, ndjes pak qaste më herët edhe për zotin Gjykuria edhe për mbështetjen që i ka dhënë Partia Demokratike, tek sa të dohet të ktheheshim pak qaste tek mbështetja që Partia Demokratike i ka dhënë figurës zotit Beleri, e cila duket sikur ktheu dhe ngjalli këtë tensionin. Po ishte një nga... Mendon që mund të shmangesh apo? Besoj që po. Besoj që po dhe adresimi ishte shumë cinik nga ana e PBDN-s nëpërmjet figurës së zotit Beleri, i cili ka penalitet edhe në Greqi për hir të vërtetës, pa çka se ka kaluar. Ashtu dhe si Shqipëria, sepse këti njeriu, do më thënë, ka një kalvar të tërë, kalvar së shfjallë që i takon këti në fakt, se lidhet me Krishtin, po ka një sër problematikës, ku drejtësia jonë dhe drejtësia greke, kanë buluar një çështje cila realisht për ne, Mos Haroni na ka kushtuar jetën e dy njerëzve në jug të vendit që janë heronjë të Atheut. Dhe këtë për shkak të Partia Demokratike duhet ta ketë parasysh. Domethënë këta njerëz se sot mendojnë sot për sot. Por nesër kur të jetë një ekip i ri i Partisë Demokratike, me shumë siguri ka për t'ja përdorur si argument. Sepse ju e dini kur ndrohen elitat politike, ndrohen duke kritikuar paraardhës. Unë besoj që një kritik që meriton, dhe mbi të gjitha jo kritik, po është një akuz, që besoj do ngrihet vetë brenda Partisë Demokratike, unë besoj shumë që partia do ringjallet me kalimin e kohës, do jetë edhe për këto ngjarje që ka bërë, që kanë bërë individ të ndryshme dhe flirtet të ndryshme që kanë bërë thjesht për përfitimet të momentit. Pak përveç këtyre problematikave ose të cilat janë konstatuar të pak të ndrej në këtë qaste, zotë janë mendoni që do të ketë shfaqje tensioni ose problematikat të tjera në vijim duke patur parasysh ndër vite pra zgjedhjet në marë? Zakonisht duke pasur parasysh praktikat e viteve të kaluar, incidentet bëhen për para zgjedhjeve. Kurse në momentin e tanishëm nuk ka më incidente. Do më thënë, Shqipëria të paktën e ka arritur të cak që kur është dita votimeve, incidentet të rallohen jashtëzakonisht. Sepse ka një strukturë më të mirë për vëzhgimin e zgjedhjeve. Edhe tuaj, edhe OSBE-ja, edhe vetë shteti shqiptar, është gjithmonë më kujdesshëm për procesin që lidhet direkt me të. Por pastaj kur fillon numërimi është një histori tjetër që uroj që ne të dy mos jemi prapë mas dy ditë është ta diskutojmë se ashtu, se këshu. Pra uron që mos të ketë një zgjatje të procesit të numërimit. Uroj që mos të ketë një zgjatje, sepse tek e fundit nuk janë ai shumë vota sa edhe ne dy mund t'i numëronim këtu. Dhe një pyetje të fundit, duke qenë se jemi në limite, sa i përket se ne folëm për angazhimin e Partisë Demokratike kundrejt Petro Gjykurisë, ndërkohë që do doja të pyesa tashmë se keni parë angazhimin e Partisë Socialiste kundrejt zotit Vangel Tavo gjatë kësaj periudhe të shkurtër kohore të fushatës. Besoj që në ditët e fundit maksimale. Kanë qenë dy njerëzit më organizativ të Partisë Socialiste. Zoti Gjykuria ka treguar që është një organizator, sepse është njeriu kryesor që organizon zgjedhjet në Partinë Socialiste. Dhe zoti Klosi nga ana tjetër. Po ju e dini që ka qenë dhe zonja Spiropali, që është imazhi më i fuqishëm tashmë i Partisë Socialiste mbas zotit Rama, po ka qenë vetë zoti Rama. Mjafton prania e tij që gjërat të shkojnë në këtë udhë, që të duket që pushteti qendror në rast se zoti Tavo do fitojë do ketë mbështetje maksimale. Dhe duket edhe nga retorika e zotit Tavo që me vendosmërinë e tij që tregon që e ka mbështetjen socialiste. Zoti Andoni, faleminderit shumë. Faleminderit juve.